Kjo e diel ka përmbyllur kampin veror 2020 për 40 personet me aftësitë kufizuar në Shkodër, është viti 2 që organizohet një kamp i tillë, i cili ka zgjatur për 10 ditë me rradhë. Kjo është kampi i dytë që bëhet, është viti i dytë. Na mendojmë nga që është Covid i mundu me bëhet diçka i fije, nëse sepse ta njerëz në presion, ta njerëz problematika, ta njerëz mundu me pjesë dezinfektantash, me maska, me të respektuar rregullat e shtetit, domethënë. U ballë diçi sot a dita fundit, kanë marrë pjesë të me hanë doktora, kanë marrë pjesë shumë njërës tjerë, adin humorista, gjithë farë njërës, ba me diçka nësh, kena pas kurse kompjuterik, bolë që janë bashku të anë bashkë, kanë rru bisedat e tyne, kanë shumë, artimi, shu ka për qishëm, do anë ashtë diçka shumë e mjërë, sepse në këtë kohë që njërësit janë nërë, janë ashtë këtë do ndrojnë, adin me shusnin e vetë ma ta, duket ashtë diçka ma mjërë për ta, i 4 orë ashtë diçka nësh për tyne. Beqiri flet dhe për përmirësim të problemeve që kanë shfaqur më herët. Gjanat, domethënë, mekanizmat kanë filluar të vunë punë të lëviz, pjesa e trotuarëve ka filluar mu rregullu prej bashkisë. Parkinget janë bë, inshallah po i respektojnë edhe njerëzit. Domethënë, gjanat kanë filluar të marr pak hapin e vet. Atë të shohim inshallah mirë më mirë. Gjithsesi, kujdesi dhe vëmendja duhet jetë më madhe në këtë kategorie.